5 vite më parë u shënua një prej sherrëve më të ashpra mes një medium dhe një personazhi publik. Noizy gjatë ndarjes së çmimeve pati shpërthyer në ofendime ndaj Ledion Liqos. Ato kohë prezantues dhe bashkëproducenti I programit, pasi ky I fundit kishte bërë një thumbim tërësisht pa krip për mos prezencën e repejt në këtë event. Situata kishte shkuar deri në bojkot të Noizit tek ajo media dhe kronika negative për figurën e repejt të cilat kishin bërritur deri në edicionet qendrore informative. Por me shkëputjen e Liqës nga televizioni, me sa duket gjëra kanë ndryshuar. Noizy do të shkel për herë të parë pas shumë vitesh në atë media të dielën e datës 14 mars. Ai do jetë I ftuar special në sezonin e ri të programit Portokalli, I cili do të nisë me një varg ndryshimesh dhe riformatimesh. Lajmin e këmë për të ditur aktori Rezard Veleshnja përmes një videoje nga prapaskenat e xhirimit të Portokallisë së parë të sezonit të ri.